Prej 2 javësh tregjet e Fierit janë plot me perimet e freskëta të fushës, duke shënuar nisjen e atij që quhet sezoni i bollëkut në Myzeqe dhe që zgjat deri në fund të gushtit. Super prodhim kanë shënuar këtë verë të gjitha perimet bazë si domatet, specat, trangujt dhe patullxhanët e po ashtu dhe bostanorët. Përveç kultivuesve të mëdhenj, tregjet po furnizohen dhe nga produktet e kopshteve të fermerëve. Këtë të fundit megjithëse me çmime të ulta, vijnë nga zona si Roskoveci dhe Patosi për të tregtuar perime dhe fruta të kopshteve. Kush punoi në bar? Kush ka punuar është në bar, kush s'ka punuar është kretar. Kosto është e lartë pak. Të prodhohet. Paqes, vjen çdo lloj. Këtara perimet i vjedha dhe ushqim. Kur filluan të dalin të fushës? Unë tani para 20 ditë. Para 20 ditësh. Sa ka sot, e ti veti, llogaritë e vet, data 1, 2, 3. Ka bollek, po s'ka njerëz për teren. Një 2 javë. Bio është vendi, me ujë janë, të freskëta janë. Prodhim pa ujë nuk bën ato. Me ujë, me ple organik janë me gjitha. Patosi fshat. Misra këtu, po sot po shes në këto zardavat. I ke të tuat? Të mirë. Mimet ja, me 800 lek domatja, me 1000 lek dardha, kaq. Ta të larta ne dishesim se nuk qojnë prapë në shtëpi ato. Nuk qojnë prapë në shtëpi. Mendoj, patjetër, gjithsa me këto kemi do. Tani nuk e di se tregun ata e din vetë, po. Gjithsesi, dhe ushqim. Ja, shu. Ka dhe ullë, ka dhe që se janë të fushës. Fushës tani. Po, kurse ndimër janë nxim shatartë dhe janë qiklirgje. Janë më litë. Në këto të fshatet shumë shtrej. Fushës ka një 2 javë. Nuk e di mos gënjesë, unë jam tregtar. Po di shumë shatarë. Nga shatarë, ja komplet fshatet. Të gjitha këto janë të fushës. Po. Ja, ku ke 500 specat, 600 domatja, 1300 bamja, kopër, për 500 lek. Nga fundi gushit. Duket në fakt. Ja. Ka dorë vendit, kungu, bamja, këto kam, këto shes. Fshati punon kot. Bio, vdes me bidon që i bëj bajgëzim domate, kur vjen puna, nuk beson qyteti. Nuk besojnë pse? Nuk beson qyteti. Thotë që dale qash të fushës. Të fushës, ja. Ja, shiko. Me ujë. Kam hapur pus me korrent, nuk e të harxoj korrentin, kratë e mi të tëra edhe e jep për 500 lek kile. Ka pasur po. Varet si e punon ti, si e pëshëmo i hethun. Në shtëpi me 300-400 metra. Edhe me bajgëzime me ashuja. Uj, u qoj uj një natë po, një natë jo. Me pompë. Kam bërë pusin, pompën edhe me korrent, që i njomë. Se atje uj me kanale s'ka. Për këto. Faleminderit. Në këtë periudhë, tregjet në Fier furnizohen në masë nga kultivuesit e mëdhenj, që mbjedhin sipërfaqe të konsiderueshme me perime. Prodhimi i tyre shkon për eksport në pjesën më të madhe, ndërsa furnizohen dhe tregjet vendase. Ndërkohë dhe produktet e fermerëve të vegjël kanë mbushur tregjet, duke diktuar ulje çmimesh pas një periudhe kur këto të fundit shënuan rritje të paprecedent.